sako gjithë skemi ne. Po kërkon transparencë, pra cili do të ishte përfitimi për bashkëaksionerët shqiptar në këtë histori. Dhe kur them bashkëaksionerët shqiptar, për të gjithë popullin, për gjithë qytetarët. Për gjithë qytetarët, për gjithë shoqërinë. Ja ta pyes dhe Manjan. Me leje? Manjan, po. Pra, vetëm Manjan është është e vështirë, është e vështirë t'ia përgjigje kushdo për këtë gjë. Okay. Rama vet do të nuk do të jepte përgjigje për një gjë të tillë, për një arsye të vetme, por nuk ka kontratë dhe un kam përshtypjen. Nuk e kemi parë. Se ato filtrat që ai përdori në momentin që foli përpara selis Partisë Socialiste, do të vazhdojnë të punojnë deri në nëndor. Pastaj me kismet. Pastaj me kismet mund dalë diçka. Universitet, universitet për shembull që ka lidhje me këtë, me i përplasin për Sazanin. Un di që çdo kohë Nano, siç u thave këtu, Nano bën një gjë me Berlusconin në Sazan, no, që është shoqëruar me helikopter. Edhe po pra, jo vetë flasën në kohën Nano, kur ishte kryeminist, se edhe i pati marrëdhënie të mira me Berlusconin për shumë kohë Nano. Dhe këtë e di sigurisht se ma ka thënë stafi i tij. Berlusconi nuk erdhi vetëm, erdhi me një super arkitekt, me kryearkitektin e Romës, me një nga më të mirët. Në atë kohë, u interesuan për Sazanin, kështu i pëlqeu Berlusconi nga larg kështu dhe pastaj u futën në për të biseduar ora sa mund si ka teknike ndaj këtij dhe u mor vesh që atë nuk ka ujë në fakt. S'ka ujë po. Çohet me botë edhe. Po. Dhe në momentin që s'ka ujë dhe këtu ndryrin kryeqytetarin, nëse tha nuk kanë zbuluar ujë romakët tha, harroni këtë muhabet, nuk keni për të gjetur. Domethënë kur nuk kanë zbuluar ujë ata, harroni të gjeni ujë këtu, kështu që pyetja është e thjeshtë valla. Në qoftë se vërtet atje s'ka ujë, edhe kur shpon dhe nuk del ujë, sepse ka ishu që s'kan ujë. Sado para të ketë dhëndri Trumpit me arabët e me këta, i bie të marrin ujë në gadishullët edhe. Pa ta marrin Vlorë. Ta marrin ujë në Vlorë. Gjë që bëhet është. Gjë që bëhet pra, me tuba, me gjëra. Nuk përflitet vetëm Sazani, përflitet dhe Zvërneci Çani, ëh. Jo, po prit tani po flasim për Sazanin, se Zvërneci nuk është ishull, është një gjë në vazhdim. Po bëva ajo është histori tjetër atje. Po e kam fjalën, ja vlen Baraqiran, por tani se unë nuk jam, nuk ma vesh në këtë punë, por shumë ja vlen ti të ketë gjithë ky investim. Jo, po sepse ai ujë ka kosto shumë të madhe pra që ta biesh nga ajo se është një kosto e madhe. Nuk është. Është kosto e madhe, se jo uji duhet të vazhdim atje nëse nuk duhet njëra. Në vazhdim, në vazhdim. Jo, kot po pyes. Nuk është se ka ndonjë kosto të madhe. Natyrisht ka, po jo ndonjë kosto të madhe. Sa kohë që italianët